Fjala për ju, zonja Jaga. Faleminderit, zonja Hajdarmataj, i nderuar president Meta, i nderuar zonja Balanca, zonja Baraku, zonja Gjermani, zonja Rira, zonja Vokshi, zonja Gjosha, e nderuara ambasadore, përfaqësues të bashkisë ndërkombëtare, të shoqërisë civile dhe të medjave. Është kënaqësi e veçantë të jem sot në mesin tuaj dhe të ndaj me ju përvojën time si grua në pozitë vendimarrëse në sektorin publik, si dhe të flas për rëndësinë e përfshirjes së barabartë të grave, jo vetëm në këtë fushë, por në të gjitha aspektet e jetës publike dhe shoqërore. Fillimisht më lejoni t'ju përgëzoj për themelimin e qendrës gratë në sektorin publik, një iniciativë më së qelluar që promovon rolin e gruas në shoqërinë shqiptare dhe që synon pjesëmarrjen e plotë të grave në administratën publike, si një kriter i rëndësishëm për të cilin dhe për cilësinë e demokracisë së një vendi. Është jashtëzakonisht e rëndësishme që Shqipëria bëhet pjesë e një rrjeti global që promovon transparencë institucionale dhe frymëzon vajzat dhe gratë për t'u angazhuar në fushën e shërbimit publik. Si në Kosovë, po ashtu edhe në Shqipëri, por edhe në rajon, ne kemi shënuar progres sa i përket për përfaqësimit të grave, posaçërisht në krijimin e kornizës ligjore që garanton qasjen dhe pjesëmarrjen e tyre të barabartë. Mirpo, ne kemi akoma shumë punë për të bërë sa i përket zbatimit të këtyre ligjeve, sidomos aty ku përfaqësimi gruas vazhdon të jetë ende i ulët. Gratë nuk janë të përfaqësuara në mënyrë të barabartë në sektorin ekonomik, në fuqin punëtore, në politikë dhe pothuajse në çdo fushë tjetër të jetës publike dhe asaj shoqërore. Për të përmbushur të drejtat e tyre të barabarta, gratë ballafaqohen me sfida të ndryshme, qoftë ato edhe bariera që vijnë nga pritshmëria e familjes, komunitetit apo nga gjithë shoqëria për rolin e gruas në të. Këto bariera shpesh ngadalsojnë jo vetëm avancimin e gruas, por edhe ritmin e avancimit ton të gjithëmbarshëm si shoqëri. Neve nuk mund të flasim për përparim dhe të ardhme më të mirë, kur gjysma e potencialit të shoqërisë son betet e marginalizuar, me më pak mundësi dhe me qasje të kufizuar. Fuqizimi i gruas është thelpsor për paqe dhe demokraci, është qenësor për zhvillim të qëndrueshëm dhe është qenësor për rritjen ekonomike të një vendi. Dhe duhet të kuptojmë një herë e mirë, se duke promovuar talentin e grave, ne në fakt promovojmë talentin e gjithë secilit antar të shoqërisë tonë. Gjatë përvojës sime në kapacitetet të ndryshme në sektorin publik, e kam parë për sa afërmi fuqin transformuesve të pjesëmarrjes aktive të grave në shoqëri. Pas përfundimit të luftës në Kosovë, kur gratë filluan të jenë pjesë e policisë së Kosovës, ato jo vetëm që kontribuan në ndërtimin e këtij institucioni të ri, por gjithashtu ndërtuan besimin e qytetarëve në këtë institucion. Gjerë më atëherë, qytetarët tanë uniformën e shinin si simbol të represionit, por duke e parë mundësin për pjesëmarrje të barabartë dhe politika gjithëpërfshirëse, ky institucion u shëndrua në një ndër institucionet më të besueshme të vendit. Dhe ishin pikërisht gratë ato të cilat kontribuan në këtë përcetim për këtë institucion. Si presidente e Kosovës, kam qenë përkushtuar në mbrojtjen e kushtetutës së vendit që garanton të drejtat të barabarta për të gjithë qytetarët tanë, pa dallim gjinie, moshe apo etnie. Si gruaja parë në pozitën më të lartë të një shteti, jo vetëm në Kosovë, por edhe në rajon, unë jam përpjekur që të vendos standarde më të larta të qeverisjes, duke u bazuar në parimet e barazisë dhe vendosshmërinë, por të mos e lënë
askënd prapa. Pjesëmarrja barabartë të gruas në çdo segment të jetës, e sidomos në nivelin e vendimarrjes, qoftë në atë lokal apo në atë të qendror, është vlerë shtuar e gjithë secilës shoqërisë tonë. Mbi këtë parim, unë jam përkushtuar në promovimin e të drejtave të grave dhe pjesëmarrjen e tyre të barabartë në vendimarrje, në fushën e sigurisë, në fushën e shëndetësisë, edukim dhe në të gjitha sferat e tjera të shoqërisë kosovare. Kjo pasi që e shoh pjesëmarrjen e tyre si parakusht për zhvillimin dhe konsolidimin e shteteve tona demokratike. Përgjegjësia në shoqëri është e barabartë në mes burrave dhe grave, dhe prandaj institucionet duhet të jenë gjithëpërfshirëse. Ato që përfaqësojnë dhe mbrojnë interesin e secilit qytetar, pa dallim, janë më të fuqishme dhe janë më llogaridhënëse, në qoftë se janë gjithëpërfshirëse. Si vazhdimsi këtij përkushtimi dhe punës që fillova si presidente e vendit, unë sapo kam themeluar edhe një fondacion, Fondacioni Jahjaga, një iniciativë e re që synon fuqizimin e më të thjeshtme të grave dhe të rinisë sonë, si një ndër shtyllat kryesore për zhvillimin dhe përparimin e shoqërisë sonë. Ndryshimet pozitive që jemi duke synuar për të ardhmen e shoqërive tërë tona, kërkojnë angazhimin tonë të përbashkët. Dhe pandaj shpresoj që çdo ditë më shumë të vendisohemi si individ, por edhe si institucione, por edhe si shoqëri, për rëndësinë e ofrimit të mundësive të barabarta për gratë dhe burrat në shoqërinë tonë. Duke villuar nga vendisimi i familjeve tona për të ndarë pronën në mënyrë të barabartë për djemt dhe vajzat e tyre, për të investuar në mënyrë të barabartë në shkollimin dhe emancipimin të tyre, pa marrë parasysh të vajzës apo të djalit. Në të njëjtën kohë, është teje të rëndësishme që të qëndrojmë vigjilent ndaj implementimit të ligjeve, vigjilent ndaj shtetit që duan ta lëmë pas dhe gjeneratave në vazhdim, për të jetësuar vizionin e shteteve tona si pjesë e botës së zhvilluar. Por këtë, pa dyshim që nevojitet angazhim më i madh nga ana e gjithë secilit prej nesh. I nderuar president Meta, i nderuar zonja Hajdarmataj, juve të dashur amike, ju përgëzoj të gjithave që jeni prezente sot dhe ju bëj thirrje që të jeni pjesë aktive e ndryshimeve pozitive në shoqërinë tuaj. Si antare me të drejta, liri dhe qasje të barabartë në të gjitha nivellet e vendimarrjes. Unë uroj edhe njëherë organizatorët e kësaj konference, duke shprehur bindjen se ky projekt do të arritë të mbledhë rreth vetes edhe më shumë përkrahës për të shtyrë përpara ndryshimet e nevojshme që do të garantojnë respektimin e drejtave të barabarte të grave dhe vajzave dhe një pjesëmarrje më të madhe të tyre në shërbimin publik. Përparimin mund të arrijmë vetëm me politika gjithëpërfshirëse. Pra, le të angazhohemi që së bashku të punojmë për një ndryshim gjithëpërfshirës dhe të ndihmojmë njëra tjetrën në rrugtimin tonë të përbashkët. Le të mbështesim njëri tjetrin. Le të solidarizohemi me njëra tjetrën, sepse vetëm së bashku mund të arrijmë atë që dojmë dhe t'ju lëmë një trashëgimi vajzave tona pas. Ju falenderoj dhe ju dëshiroj punë të mbarë.